janë servirur në tavolinat tona, madje kanë filluar edhe ankesat e para të cilat lidhen me probleme shëndetësore të një pjese të konsiderueshme të qytetarëve, teksa është prangosur pronari i kompanisë Dimala, i cili ka bërë të mundur hyrjen në treg të këtyre filetove të pulës me salmonel, dhe nga ana tjetër është proceduar edhe vëllai i tij, si kundër edhe 3 punonjës të autoritetit kombëtar të ushqimit. Do të ndalemi edhe tek çështja e pasaportës europiane dhe Shqipërinë në integrimin e saj në Bashkimin Evropian, ashtu siç e thekson vazhdimisht kryeministri Rama në çdo dalje të tij publike, por gjithsesi ne do të ndalemi tek çështja kryesore e momentit avokat. Fjalët takon ty në këto momente dhe e shoh që je kujdesur për ta përcjellë mesazhin tënd ashtu siç duhet, sepse je pranë një ministrie të rëndësishme e cila ka lidhje direkte me këtë skandal. Ose më saktë është ministria që ka shkaktuar këtë skandal dhe e mban në seri gjallë, sepse është ministria që është autoriteti mbi autoritetin e ushqimit. Nëse ju futeni tani në faqen e website-it të Ministrisë së Bujqësisë dhe më pas do kërkoni të futeni ke faqja zyrtare e autoritetit kombëtar të ushqimit, ju bie në sy mungesa e update-it, e asaj e informacionit të përditësuar. Dhe po të shohësh edhe adresat i kanë krejtësisht të vështira për t'u gjetur. Dhe unë jam këtu pikërisht në sheshin Skënderbej, përballë që e kam, jam të përballë lulishtes Skënderbeut, për t'ia kujtuar njerëzve se ku ndodhet kjo institucion. Sa askush nuk e di ku ndodhet kjo institucion. Pra, jam këtu pikërisht edhe për t'u treguar njerëzve se ku ndodhet. Kurse për autoritetin kombëtar të ushqimit është akoma dhe më vështirë për ta gjetur. Por fund fare, ne vim tek institucioni politik për kërkuar zgjidhje politike, sepse çfarë kërkosh ke autoriteti kombëtar i ushqimit kur ata i kanë marrë si zyre këtyre dhe po bëjnë fushat për zgjedhjet gjithë stafi, nga drejtori e poshtë. Madje po të futesh faqen e tyre kanë 3 javë që se prekin në website-in me dorë fare. Nuk ka asnjë informacion, asnjë lajm, asnjë gjë. Arsye pse unë kam ardhur këtu është pikërisht për të vendosur një ultimatum. Kam ardhur këtu për një ultimatum 24 orësh për këtë institucion që është Ministria e Bujqësisë dhe për autoritetin kombëtar të ushqimit. Ultimatumi ka të bëjë me një kallëzim penal në SPAK për rolin e këtyre në krimin e vrasjes shqiptarëve. Pse për rolin e këtyre në vrasjen e shqiptarëve? Ju sapo thatë që janë arrestuar pronarët e kompanisë. Apo njëri dhe tjetri është kërkim. Çfarë ka për mua si konsumator? Çfarë ka për një prind shqiptar? Se futet në burg drejtori apo pronari i një kompanie. Madje edhe kur futet këta në burg nuk është ndonjë problem më i rëndësishëm sa ky që do të them tani. Më fal, a kemi ne sot e kësaj dite? Mbas kaq ditë skandal. Hartën e dyqaneve, ku është tregtuar? A e dim ne çfarë kemi bler? A e dim ne çfarë kemi në frigorifer? Ne nuk dim ende ku kanë shkuar këto 17 ton mish. Ne nuk dim ende ku janë shpërndar. Ne nuk dim dyqanet, nuk dim restorantet, nuk dim fast foodet, nuk dim asgjë se ku ka vajtur ky mish. Pra, problemi më i madh që kemi këtë moment nuk është se u arrestu Vilani apo Visteku. Problemi më i madh është që ta po mbaj sekret se ku jemi helmuar. Sa jemi helmuar? Kush është dëmi që na kanë bërë shëndet? Se nuk na tregojnë supermarketet, sepse supermarketet përkatëse janë të lidhura me biznese politike të qeverisë. Që do thotë, ta po mbaj sekret, emrat e dyqaneve, kompanive, supermarketeve, ku ka vajtur ky mish. Dhe kjo lidhet me 2 gjëra. E para që janë të kapur politikisht, palët, dhe janë gjithë bashkë, dhe e dyta që kështu është dhe në këtë moment, dhe në këtë vend. Unë mbaj sekret dhe emrin e kompanisë. Mos harrojmë, ishte media që nxorë. Unë për vetë kam lexuar që që Albania për herë parë, që ekzistonte emri i kësaj kompanie, nuk tregosh as emrin e kompanisë. Ajo që ne kemi sot problem, ti, unë, çdo prind që na ndjek, është si ka ndikuar ky ushqim ke fëmijët e vegjël. Kush, në cilin dyqan është bler, në cilin supermarket është shitur, në cilin restorant kanë drekuar, në cilin fast food kanë drekuar. Pra problemi këtu qëndron, që ta duke na marrë sekret për hallet e tyre që kanë, të kompanive përkatëse, edhe media duke e bërë këtë lloj mbulimi. Neve nuk dim se çfarë po ndodh me shëndetin e fëmijëve këtu. Dhe arsyeja pse unë kam marrë këtu është të vendos një ultimatum 24 orësh. Unë e di që është pushim. Për më tepër që sot është një ditë kaq e rëndësishme, kaq e madhe, kaq e bukur, që shfrytëzoj rasti që unë kam këtë fat ta them në televizor hapur. I uroj gjithë besimtarët musliman për ditën e Bajramit të Madh.
është një ditë e madhe, është një ditë e rëndësishme, por në këtë moment... Një ditë e madhe, ditë e rëndësishme, avokat, por familjet tona janë duke u elmuar për shkak të kësaj se çfarë është futur në tregun shqiptar, dhe kjo është një këmban alarmi. Nuk mund të mjaftohemi me procedimin penal të tre punonjësve të AKU-s apo qoftë me shpallje në kërkim të pronarit të kompanisë që ka vendosur në tregun ton këto fileto pule, këtë produkt me salmonel. Pikërisht, unë si kandidat për deputet, përfaqësues si Aleanca Konservatore për Shqipërinë, pjesë e koalicionit PD dhe për Shqipërinë Madhështore, kam dhe detyrimin edhe politik përveç se moral si njeri, si avokat dhe si njeri që a marrë gjithë jetës me çështjet e konsumatorëve nga 2005 deri në 2013, që të reagoja sot. Por ajo që unë kam marrë dhe që unë do ta përdor shumë fort është ultimatumi i një kallëzimi penal në SPAK për ministrat, zëvendësministrat, drejtorin e AKU-s dhe gjithë hierarkinë përkatëse. Pse? Po sepse nuk kemi armë tjera. Ne jetojmë në një sistem politik që nuk është demokraci, apo as protodemokraci, nuk është asgjë përveç se një autokraci, një diktaturë totale, e një qeveri e kujslinge që kanë plan me prezente shqiptarën e fundit. Me i vra, me i pre, me i helmu, si s'pëndot. E vetëm armë që kemi në këtë moment, për shkak të kontekstit gjeopolitik botror, të mënyrës se si ka lëvizur balanca nga Sorosi tek forcat konservatore, dhe mënyra se si kjo qeveri është sot në krizë plot në marrëdhënie ndërkombëtare, çfarë nuk është duke bërë, prandaj do flas pjesë e dytë të emisionit. Unë besoj që sot kjo armë që unë kam, që është një kallëzim penal për këta, për bashkëpunim, për faktin që po bën një detyrë urgjente, që është detyrë shtëpie, që është paraqitja e të gjithë të dhënave se në të cilat dyqani ka vajt dhe 1 kilogrami vetëm. Sepse sipas ligjit, dhe ky është një fakt i padiskutueshëm, çdo lloj kilogrami në këto 17 ton shoqërohet me një faturë që vjen nga dogana, pastaj në magazinim, dhe nga magazinimi në shpërndarje. Por çdo kilogram mish që ta kanë furnitorin. Dhe furnitori tyre ka një grup adresash, ku e çon dhe e shpërndan. Pra ekzistojnë të gjitha të dhënat, një se ku ndodhet, në cilin frigorifer ndodhet, dyqana apo shtëpi tona, apo në stomaqet tona. Kjo gjendet me një herë. Dhe nëse qytetarët shqiptar do marrin vesh që kanë blerë mish në të njëjtin dyqan, një spule pra. Një dyqan ku është dorëzuar kjo sasi, që mund të jetë në dyqan 5 kg, 50 kg, një kuintal, nuk e dim, se varet nga lloji i xhiros supermarketit dhe kontratave përkatëse. Në atë moment, ne do e dim se çfarë halli kemi, dhe kërkojmë ta zgjidhim hallin tonë. Po këto na kanë braktisur, na kanë lënë errësirë plot. Ne jemi 3 milion potencialisht të smur, dhe jemi 3 milion njerëz që në këtë moment zdim çfarë të bëjmë me mishin e pulës, që kemi shtëpi, nëse e kemi bler nga kjo kolik, nga kjo parti, apo nga tjetër. Dhe këtë armë do ta përdor deri në fund. Nëse do të jem përsëri këtu, do të jem ose për të nxjerrë tabelën, nëse këta e kanë nxjerrë, ose për të treguar kallëzimin që do të çojë pikërisht me post, siç e ka ligji tek SPAK-u për pozicionin që ka ministri. Pra, aktualisht avokati duke përgatitur një kallëzim se rekon kësaj çështje. E kam bërë gati, se s'është ndonjë gjë e madhe për bërë një kallëzim tillë. Është gjë më e lehtë për çdo avokat. Merr të dhënat, problemi është fakti që ata s'kan bërë detyrat e shtëpisë për treguar ku ka ndodhur, nuk kanë bërë transparencë se ku është. Të gjë më njësoj si më thonë më vlla, që te ky pallati kemi këtë problemin, ndodhet një bombë. Ke parasysh te ky pallati. Këta e dinë se ku ndodhet bomba, po nuk e tregojnë. Dhe njerëzit rrinë aty në gjitha pallatet, thonë prit, duke dim ke cili pallat. Ata do të tregojnë se ku ndodhet bomba, ku ndodhet ky helmi, ku ndodhet ky mishi. E kanë detyrë. Dhe këtë ka marrë bëj sot, se të tjerët nuk u morën me këtë temë. Të gjithë të tjerët u morën me përgjegjësira, me politikra, u morën me lloj gjërash të gjitha palëve. Paskush nuk u morën problemin kryesor, çmë duhet mukush putet burglla. Stomaku i fëmijëve këtu në Tiranë, stomaku i fëmijëve në Shqipëri. Ky është problemi kryesor. Tjerat janë, e futet sot në burg, i ka lekët e del prap. Stomaku si ta bëjmë? Shneti si ta bëjmë? Shneti nuk është diçka që është kështu kollaj, që është si pjesë ndërrimi, si pjesë këmbimi. Dhe pikërisht në këtë lloj logjike do të flisja pak edhe për këtë javë që patëm me gjyqjet që kemi me KQZ-n, dhe këtë javë kemi ditën e datë 3 prill, gjyqjet më të rëndësishëm, që është gjyqi me KQZ-n për çështjen e pajisjeve Smartmatic të Sorosit, që janë vendosur që të vetohet dhe të numërohet në Vorë dhe në 10 në Tiranë. Unë do doja që ta shfrytëzoja këtë moment të bëja thirrje gjithë publikut, na ndihmojnë. Jemi shumë keq për çështjen e provave, sepse duhet paguam një faturë prej 90.000 lekësh të reja, pra 900.000 lekë për pjesën notariale, që janë rreth 80 faqe në anglisht,
që përkthehen shqipt, pasi është veç përkthimi, veç vlerësimi i akteve, veç vula e akteve që konfirmohet në origjinal të vulës digjitale që merren online. Pra, është një shumë, ne kemi bërë gjithë faturën, do shihni në Facebookun tonë apo në faqet tona, publikuar se çfarë zërash janë dhe gjyqi vjen me vrat. Vjen datë 3 prill. Ne nuk kemi fonde për të paguar për të bërë prova 900.000 lekë të vjetra. Janë shumë para për provat. Po këto janë prova digjitale. Prova digjitale që vërtetojnë që pajisjet janë të lidhura me konflikt interesit madh me Sorosin. Dokumentat tona në anglisht janë 11 dokumenta, tregojnë nga A-ja ke Z-ja, si kompania Smartmatic që është në KQZ, e zgjedhur nga Lul Basha në vitin 2021 në janar me tender nga Lul Basha, e them këtë e theksoj Lul Bashën, sepse janë po njerëz të tij që e bën tenderin dhe që sot na pengojnë që ta vazhdojmë këtë lloj lufte, që janë shpërndarë në partitë ndryshme, desh ke Luli, desh ke PD-ja, desh ku tjetër. Ne kemi një problem shumë të madh që këto pajisje, ne kemi prova dhe fakte që janë të pasigurta që ti voton për Altin dhe Del Hyseni. Dhe ne kemi bërë dhe një pajisje pilot, e kemi bërë gati për demonstruar në sallën e gjyqit, kemi një pajisje bashkë me prindërit që ti voton për mua po del tjetri. Apo ti voton për mua, dal unë, kurse në aplikacion del tjetri. Pra, në të gjitha format, këto lloj makinash, si thosh, janë të manipulueshme, për më tepër që këtu ka ndodhur skandali i madh, që ai që sjell makinën edhe e kontrollon. Ka një parim në auditim që thuhet ai që sjell një pajisje një software, nuk mund të ai që e kontrollon. Duhet të jetë një palë tretë për garantuar panshmërinë. E kuptoj. Dhe shfrytëzoj rastin për publikun ndim, ne ta zgjidhim këtë problem, sepse është urgjente datë 3 prill web. Ne kemi data 30. Ditën e njëjtë është gjyqi. Sta del koha për të bërë pagesat përkatëse të përkthimit dhe të plotësimit të akteve notariale. Ndërkohë që unë nuk ndodhem këtu vetëm për çështje e kësaj bujqësisë, po ndodhem edhe për faktin se këtë javë kemi ca lajme të këqija. Se avokat, çfarë ka ndodhur? Edi Rama në këtë krizë që ka gjetë, që ky është një lajm i mirë, që Rama është në krizë, ka operuar brenda një muaji në atë që quhet arma rezervë. Arma rezervë e tij është ta kthejë Shqipërinë në koshin më të madh të plerave në botë, dhe është duke ne lobuar në Europë dhe në Amerikë, dhe sidomos pranë administratës Trump, që të fitoj pikë atje për të shpëtuar, sepse kanë vënë listën e zezë, duke ofruar Shqipërinë si një vend pritje për 100.000 palestinesë. Keni parasysh apartamentet bosh? Keni parasysh pa drita, pa ujë, bosh, to 100.000 palestinesë do t'i pres vendi jonse, tash që ta kemi të qartë. Edi Rama ka bërë kërkesë që të bëhet vendi pritje si 100.000 palestinesë. Kjo është zyrtare. Kjo nuk është tash e them më. E njëjta gjë ka ndodhur me Anglinë. Edi Rama ka negociuar që të gjithë mbeturinat e Anglisë, të gjithë refugjatët e refuzuar në Angli të vinë në Shqipëri. Në Itali sapo ka ndodhur para 4 ditësh, është ndryshuar ligji në Itali. Këta marrëveshje që kemi ne me Italinë, mbani mend kur na thanë më se 30 ditë dorin do ikin. Mbani mend apo jo? Po. 18 muaj është ndryshuar ligji. Po nuk janë më ata, janë ca të tjerë. Është më keq. Tashmë Gjadri dhe gjithë Shqipëria do kthehet në vendin e mbledhjes së mbeturinave të Evropës, sepse do të vinë të refuzuarit. Cilët janë të refuzuarit? Të refuzuarit janë ata që janë kapur duke vrarë, duke prerë, duke përdhënuar, duke vjedhur. Të cilët nuk i mbajnë më as burgje. Është pjesa më mbeturinë, janë pjesë njerëzit në depresion, të cilët bëjnë akte dhune. Kemi parë në Itali skenat. Me ato me thika, me sapata, duke shtyr njerëzit, duke rrëzuar njerëzit. Kemi një lajm ekstremisht të rrezikshëm që ka të bëjë me të ardhmen e Shqipërisë. Do vi pjesa më lum e Europës. Pjesa e afrikanëve dhe aziatikëve më lum që ka Europa, që po i përzejnë. Dhe sapo ka filluar negociatat në 4 e famshme, që është Gjermani, Austri, Holland dhe Belgjik. Është një marrëveshje me këtyre 4 vendeve që të trajtojnë bashkërisht çështën e migracionit. Dhe këta kanë shprehur interes që të përdorin Shqipërinë si VC-n e Europës. Pra kemi të bëjmë me një operacion gjigant e Edi Ramës, me të gjitha shtetet, nga Amerika deri në Europë, që ai të mbjetojnë në këtë situatë të re që i ka ndodhur, që e ka humbur mbrojtjen e Sorosit në Amerikë, për shkak se ka ndryshuar Amerika. Ai ka vënë Shqipërinë në tregun më të hapur të lirë për ta thyer në koshin më të madh mbeturinave në botë. Dhe fakti që në Amerikë çështja e refugjatëve palestinesë është një çështje që ka të bëjë me prioritetet e qeverisë amerikane. Donald Trump kthen kokën, por e kysh ky. Pikërisht të do të arrijë Edi Rama dhe kë ka si lobim. Ka lobim një grup izraelit.
ka siguruar prodhimin një grup izraelit që ka hyrë pranë administratës Trump për të siguruar këtë gjë. Që do të thotë, në këtë moment, dhe që është ne shqiptarët, do rrim do heshtim për këtë çështje, do ta ham keq. Se nëse ky e rregullon me të gjithë. Edhe do vazhdojmë themi, jo po s'm pëlqen ky, po s'm pëlqen ai, po se ky kështu, se ky ashtu. Ky vend s'bëhet më. Ky vend unë vetë mundësinë për të mbijetuar. Ky vend shkon aty ku s'mban më. Dhe unë kam rastin të bëj thirrje të gjithëve. Të bëhemi gati për një protestë masive para kryeministrisë për këtë gjë. Ta bëjmë këtë javë, në fund të javës. Ta mendojmë, ta diskutojmë këto ditë, do 2-3 ditë, dhe ta shpallim, se nuk mund të vazhdoj kështu. Unë e kuptoj shumë mirë që partitë e Sorosit nuk mund të shprehen kundër kësaj gjë. Tiku i Soros, Arlindi Sorosit, Shabani Soros nuk mund të shprehen për këtë gjë. Sepse janë pjell nga njëta mitër që ka prodhuar Edi Ramën dhe që e mban pushtetin anë. Për këtë qëllim janë zgjedhje, për të mbajtur influencën e Sorosit në Shqipëri. Po i bëj thirrje gjithë palëve të tjera. Që ne duhet të kuptojmë që në këtë moment duhet të jemi shumë reaktiv. Ne nuk mund të pranojmë që Shqipëria të bëhet një kosh pete. Kjo është çështja e këtyre zgjedhjeve. Në këto zgjedhje nuk diskutohet kush do fitojë. Në këto zgjedhje diskutohet do jemi kosh plerash i Europës e Amerikës me gjithë refugjatët, me 1 milion refugjatë që do sillen këtu, apo do mbijetojmë si vend. Sepse ne gjatë na kanë ikur 1 milion shqiptar. Me këta që kemi dhe këta do ikin po vazhduam kështu. Edhe do vinë të tjerë do na zëvendësojnë. Kush do të më Shqipëri? Ti mund të vesh çfarë duash emrin. Emiratet e Bashkuara të Sorosit nga vesh emrin. Çfarë duash ti mund të vesh. Po Shqipëri s'mund të jetë, se Shqipëria i përket shqiptarëve dhe kur s'ka shqiptar s'ka atë Shqipëri. Territori nuk është pa emër, i vetë një emër. Dikur Ballkani quhej Gadishull i Lirik, sot quhet Gadishull Ballkanik, që vjen nga Feratuke, Ballkan, ka bën varmale. Por në të vërtetë, Shqipëria ka emrin Shqipëri sepse ka shqiptar brenda. Dhe pikërisht në këtë lloj logjike, në këtë lloj formati, unë dua të kujtoj pikërisht çfarë të djeg. Tu po lëmë gjithçka. Tu nuk po lëmë për ca preferenca, s'pëlqen Berisha, s'pëlqen ky, s'pëlqen ai. Këtu kemi të bëjmë me një hall shumë të madh. Këtu shoqëria e hapur e Sorosit, është ajo që kërkon ta zhbëj këtë vend për 32-3 vjetësh. Jemi 2025, kanë ardhur 92 në Shqipëri. Kanë punuar si milingona çdo ditë nga një çik për ta zhbërë këtë vend. Kur erdhën pushtet, shëtojnë dokumentat e tyre. Tani që erdhi Rama do i bëjë gjithë reformat. Si me reformën drejtësi, si me reformën e PPP-ve, si me investitor strategjik, si me të energjisë, pension, gjithçka që kanë bërë këta. Ka vetëm një objektiv. Shpopullimin total të Shqipërisë nëpërmjet një parimi. Si tu anëzimit të shqiptarëve çdo ditë, ta kuptojnë që tikin vetë. E kam të qartë. Avokat. Dhe në këtë momenti, unë duhet ta mbyll me këtë thirrje. Këtë argument, duhet ta mbyll me këtë thirrje. Harrojeni partitë, harrojeni problemet, preferencat që keni, kuptoni që këtu luhet për gjithçka. Luhet për jetën tonë. Ne nuk mund të lejojmë Edi Ramën të sillë këtu refugjatët, Llumin do ta quaj, se do sillen ata që kanë të refuzuar, të gjithë të përjashtuarit, ata që janë mbushur që nuk i mbajnë më dot qelisë u lodhën. Merren nxirr nga qelia, i sillin në Shqipëri, nga Italia, nga Anglia, nga Franca, nga Gjermania, nga Austria, nga Belgjika, nga Hollanda. Dhe tani kjo negociat për 100.000 palestinesë me administratën amerikane, kjo pastaj vjen ka pakun. Ti e kupton që ky vend mos është i jote, dhe ti duhet ikësh. Tash ja të rrim o tikim, drejt që e mori. Hajde të rrim pra. Dalim këtë javë, dalim këtë premte para kryeministrisë. Ta provojmë të mblidhemi 5 veta, 15 veta. Mbani mend, dolëm edhe 40 veta për shtetin sovran të Bektashimeve. Në procedurën, ku jemi sot? Ata e kanë hallin kurris, nuk e kemi ne. Kjo është e lidhje me këtë çështje, këtë kisha. Avokat, kam në dispozicion 3 minutat e fundit dhe dua ta shfrytëzojmë së bashku për të diskutuar se rekon premtimit që kryeministri Rama ka bërë së fundmi në 2027 mbyllë negociata dhe në 2030 në Shqipëria bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Do të lutesha që në këto minutat e fundit ta përmbledhje të gjithë mendimin dhe opinionin tënd. Filloj dhe shiu. Dhe kjo është një arsye më e madhe për ta përmbyllur. Në datën 1 prill, më dëgjoni? Po, patjetër. Okej. Në datën 1 prill, ne fillojmë me Soros Liksin e parë shqiptar, që quhet Soros Mafia.info. Soros Mafia.info është fushata jonë e re, që ka të bëjë me zbërtimin e gjithë tentakulave të Sorosit dhe arsye pse ju keni parë me sharë pikërisht për këto tentakule. Po fillim do i zbërthejmë. Nga data 1 prill deri në 30 prill, ne fillojmë dhe demonstrojmë çdo ditë me buletin e luftës dhe me programin tonë politik, zbërthejmë të gjithë oktapodin e Soros. Ky oktapod do zbërthehet dhe do pritet me sharë të gjitha lidhjet e tyre nëpërmjet
këtij programi që ne kemi bërë gati dhe nga data 1 deri 30 prilli do shihni çdo ditë që ditën e parë do 1% e dhënave, ditën e dytë 3%, deri në datën 30 prill do dalin 100% dhënave. Dhe ajo që do ju them është që në datën 1 maj deri në 11 maj, ky portal, ky website, ky Leaks, siç përdoret WikiLeaks, do të ketë një format krejt tjetër, i cili do të ketë gjithë kuptimin se pse u bë. Ajo që do të bëj aty çdo shqiptari është kuptojë një gjë me ligjin zgjedhor. Altin Goxhaj është në listë në kolonën e parë, në koalicion me Partinë Demokratike dhe partitë e tjera të opozitës, si kryetar i Aleanca Konservatore për Shqipëri, pra si një parti pjesë e koalicionit. Për këtë do që nuk do të votojë Sali Berisha, nuk do të votojë PD, nuk ka nevojë të votojë as Sali Berisha as PD. Mjafton votojë Altin Goxha dhe këto vota automatikisht numërohen për Aleancën Konservatore për Shqipërinë dhe në total për gjithë koalicionin. Mos keni asnjë lloj paragjykimi, asnjë lloj problemi raport me modelin elektoral që ka ky vit. Keni parasysh diçka, nëse votoni Altin Goxhaj, është gjë më e thjeshtë. Votën nuk e merr koalicioni si Parti Demokratik, por merr koalicioni si gjitha partitë dhe i numërohet vetëm partisë tonë, Aleanca Konservatore për Shqipërinë. Arsye pse kemi këtë koalicion është për të bashkuar sa më shumë vota, për të pasur sa më shumë rezultat. Sepse kur jemi në një koalicion si ky, vlera një vote vlen sa 2 vota po të ishte një parti të pavarur, për shkak të formulës elektorale. Dhe do vërtetoja me shumë thjeshtësi gjatë këtij muaji, në të përgjithë gjithë informacionit që zgjedhja jonë ishte zgjedhja më e mirë dhe do ta kuptoni këtë gjë në ditët e vazhdim, që ne kemi bërë zgjedhjen më të mirë për të mirën e Shqipërisë, për të përzënë Sorosin nga Shqipëria, për ndaluar agjendën e shpopullimit, ku vetëm zgjidhja është të rrëdhojmë Ramën. A bëhet Shqipëria pjesë e Bashkimit Evropian apo jo, avokat? Pasaporta europiane është pasaporta e salmonelës në mishin e pulës, si thotë Edi Rama. Pasaporta europiane është kjo ardhe e palestinezëve, është një gjithë mbeturinave të Evropës, që do vinë këta nga Gjermania, nga Italia, nga Anglia. Pasaporta e vërtet europiane është një mashtrim i madh. Unë nuk besoj tek pasaportat europiane, për më tepër që ju e dini, unë jam euroskeptik, për më tepër që forca jonë Aleanca Konservatore për Shqipërinë beson ke sovraniteti dhe jo ke dhënia e sovranitetit. Dhe ne hym ke forcat njësoj si në Bashkimin Evropian, që është grupi euroskeptik me 178 deputet që ndodhen në Parlamentin Evropian, në pjesë e kësaj filozofie, kësaj ideologjie. Dhe unë nuk besoj ke pasaporta europiane. Ajo që nuk na kanë treguar asnjëra palë, po ja u them sot për ta mbyllur këtë emision, është që të futesh në Europë do thotë të pranosh martesat gay dhe jo vetëm pranosh martesat gay, po fëmijët shqiptar të adoptojnë nga çiftet gay dhe mbi të gjitha në Shqipëri të agjenda LGBTQ. Është kusht, e keni të filmotur, të dokumentuar në vitin 2028. Është kushti i afatit kohor. Kur Edi Rama flet për martesat gay, për pasaportën europiane, ai po ju shef faktin që futja në Europë sipas tij, pasaporta europiane është pikërisht pranimi që fëmijët shqiptar të adoptohen nga çiftet gay. Futet surrogacia, pra shkurt muhabeti, ata nuk kanë treguar që të shkosh në Evropë, do të mendosh të shoh me sy para, po me syt nga mbrapa. Avokat, të falenderoj shumë që ishe sot në Faksius, të falenderoj për të gjitha opinionet dhe argumentat që ndave në këtë transmetim të drejt për drejt, si gjithmonë kënaqësi. Mos harrojmë ultimatumin, kanë kohë 24 orë të nxjerrin tabelën të ku ka shkuar mishi në stomaqet tona, në dyqanet, cilat supermarkete, duam emrat. Okej. 24 orë kohë. 24 orë kohë. Mirë, kemi qëndruar deri në këto momente me avokatin Altin Goxhaj, teksa ne shkëputemi në publicitet.